po menon? Plot sene. Raporti i autopsisë të kufomës që kemi gjetë n'mal. As flamuri mo s'është i njëjti. Ndryshu shumë. A e keni vrarë ju? Nuk e di. I ka premtu Luani që ka m'u hakmarrë për familjen e tina që Luani me t'i vranë prej dorës njëjtë. Qysh të ka dalë Gzim që s'po të kuptoj. Petari ja ka vra familjen Luanit në luftë. Kjo u kon ideja jeme. Ideja jeme moti. Nuk u kon e jotja. Po, qetash erdh koha. Baba e ka bo një moshë. Plus, rasti i Luanit e ka dërmu komplet. Çka po thu me ba pra? E vetmja rrugë është vetëm gjaku. O, djemtë e mi. Luanin e vrava për herë dytë nga i njëjti njeri. Na krejt e dim çfarë fuqi të hamamit ka ai farë qeni në veri atje. Nuk muj me ba na kurgjo, bash hiç kurgjo s'muj me ba. Qatë ditë kur të nisim na me marrë hak, ti shko mshefu te gratë atje. Shko te nana, ndoshta edhe gji t'jep. Edhe unë jam për hakmarrje. Po nuk muj e çoj më pushkën si dikur. Hajde me kohë, po. Ali ne znam Petar što zapravo ta Gashi familiju. Rexhës që më shënde. Bac. Rexhës nuk ju kam shel dera.